kundër reagim, Isa Mustafa, kryetari i LDK-s. Kundër reagimi është gjithashtu shumë i gjatë, por do të veçoj vetëm një pjesë. Ju besoj e keni lexuar konstatimin e ish-kryeministit të Kosovës, kryetarit të LDK-s. Po strusat e kabinetit qeveritar, këshilltarët, ministrat por edhe bashkëpartiakët e Hodit edhe të Mit heshtin, sepse atyre nuk ka përmendur emrin Xhelatja Kusali Lila dhe se nuk do t'i haj turp dhe thotë se është një kanibalizëm politik. A nuk e të projë me këtë reagim, zoti Mustafa? Qka është bo bol, është bo bol. Reagimi është jashpër nga anë atjetë. Reagimi është përputhje me vlerësim. Ishë kryeminister i cilë është përbol me natyren e njëjtë linqimeve publike të organizume, është lider i partijës politike që në qeverisje. Isa Mustafa është gardian i demokracisë, edhe vlerave demokracisë të përfshi edhe këtë qeverisje cilën e kam shtetjen e mshtetjen e ti të plotë, si lider i LDK-s edhe lider i koalicionit qeverisës, ku zoti Hoti është kryeministër me besim të ti edhe të partnerve të koalicionit. Sulmi ndaj infekcionit vetë zotit Mustafa, i cilër nuk është kursy gjatë kohës pandemisë, ne e kemi lutë gjithë. I kemi thënë kryetar me pas ma shumë kujdes se që jetë të tregu, sepse është virus i pa njohur dhe mund ne të bëmi shkaktar të infekcionit. Dhe shka i ndodhi? Gjithë që e ndodhi. Ishte tërshme reagimi i atyre që jënë bo ushtar virtual, ideologjik, kundraj, gjdo gjoja që ndodhë në Kosovë. Për Mustafa, po diti edhe bashkëpartijak. Edhe bashkëpartijak të zotit Hoti që struken, më shefen, që zgodzojnë me dhonë asë mirë, asë keqë, kur duhet me full. Pse, ka patur drejt, zotit Aziri? Nuk kanë rrë. Duhet me qenë lojal. Për ministrat, për rezultarët qeveritarë, për gjitha ata që kanë obligim, sepse unë e di sakt në qka ka alludu edhe unë jam shtetet plotë Isa Mustafës, si lider në këtë rast. Sepse mas pari u alludu, u baltu emni i tina dhe u kërku morti i ti në këtë infekcion. Njëtë më nga dollë dhe mujë, edhe me 15 mars kontakti im me një gëzim familjar, cilë në edhe të mirën dhe të keqë, ndoj me njështë të mi, unë kam lezu komente tërshme, deri në atë shkallë që kanë thonë, veç që këj virus mundet me në largu lutën dhe me dalë të kushtetër me fitu, se s'ka kush e fiton ndryshë. Mendoj se këri patur nga një adres e... është e njëta, dhe që emnat... E këri fjallën për vetëvendosjen? Nuk i lidhje, unë në kam njëri për njëtëve që... Që të adresa e njëta? Aludoj, po nëse një eksponent politikë, si zonja Kusari Lila, del edhe në me gju... Ma dë but, në thujza, krasivisht me ushtart virtual të rjetëve sociale, por me qëllimin e njëjt, adreson kërkesa politike dhe baltos autoritetin e shtetit vetë për motive politike, unë mendoj që regula vlen gjithkon. Do të vjen koha që në situatën e njëjt, mënyrën e njëjt, kanë mja kërku edhe asaj dorheqin. Edhe atyre që sot reagojnë dhe cilën me këtë gjumë, sepse infekcioni nuk zgjedh parti politike asë individ, se cili mundet më prek nesër nga kjo smundje,